Ne jemi rikthyer në këtë pjesë të fundit të kontaktit të mëngjesit. Mirëmëngjes të gjithëve ju që sapo keni nisur ditën në orën 9:37 në këtë transmetim live. Në këtë moment na ka ardhur e ftuar për ditën e sotëm, për mëngjesin e sotëm. Në fakt do të fokusohemi tek studentët ditën e sotme. Duhet thënë që në total janë 130.000 studentë në të gjithë ciklet që fillojnë sot mësimin online në universitetet publike dhe ato private, ndërsa 21.000 prej tyre nisin fakultetin për herë të parë. Pas vendimit të komunitetit teknik të ekspertëve, fakultetet sot do të nisin zbatimin e urdhrit të mësimit online, pra përpasoj janë mbyllur edhe konviktet me qëllim frenimin e përhapjes së COVID-19. Por sa ndikon kjo psikologjikisht të tekana e studentëve, çfarë do të thotë të bësh mësim gjatë gjithë kohës i kyçur në shtëpi vetëm online? Po për ata studentë të cilën fatkeqësisht nuk kanë internet në shtëpit apo në ambientet ku jetojnë. Sa ndikon në psikologjinë e tyre të mos bërit mësim në këtë periudhë kohë? Kemi tani në studio Marsela Lekli, e cila është psikologe. Mirëmëngjes, mirë se u riktheve. Mirëmëngjes Ana, faleminderit për ftesën. Gjithmonë së bashku me pikat më problematike. Me pikat më kyçe që duhet realisht të diskutohen në krye fjalë, edhe pse është e vështirë zgjidhja e tyre dhe mbetemi vetëm në diskutime, ne nuk e di pse për çfarë do të bëjmë. Ne vetëm në teori arrim të flasim, se në praktik s'kemi gjë ndarë. S'kemi gjë ndarë për momentin. Për momentin. Mirë. Ndoshta në një të ardhme. Marsela Lekli, unë të falenderoj që u bëre pjesë e kontaktit të mëngjesit, e ndërsa dua të të pyes pikërisht të pyetjen që ceka dhe pak më lartë, sa ndikon në kjo periudhë kohë dhe kjo mënyrë të bërit mësim nga ana psikologjike tek të gjithë studentët? Është e vështirë, është jashtëmase e vështirë? Realisht është tepër e vështirë, por duke pasur që në izolimin e parë dhe në mësimin online të kaluar, vërej në disa kontakte me disa studentë që kemi pasur vazhdimisht, ka qenë një dështim. Se frika më e madhe studentëve janë provimet, që hasim me provimet. Kjo është, nuk është problemi, normalisht që është një problem që nga ana sociale, psikologjike dhe ekonomike, duke pasur që shumë studentë kanë ardhur, kanë bërë ato pagesat e konvikteve, pagesat e shtëpive me qira që kanë mundur, tarifat e shkollës e shumë gjëra të tjera, dhe mendoj që kjo paktën duhet të ishte paralajmëruar fillimisht. Paktën për një kohë të caktuar që mos bënin asnjë lloj veprimi. Tani, për një muaj kohë, një dikush, një student, ose një sër student, sepse një student nuk arrin do të mbaj një banesë me qira, kam paguar detyrimet e veta, tarifat e shkollës, e shumë gjërat e tjera, dhe është diçka pa fat, ne themi një muaj, po mund zjasi dhe 2 dhe 3. Pikërisht, normalisht është një kost të tepër e lartë për një student. Është e vërtetë. Pikërisht kjo ka qenë kryefjala e kërkesës dhe thirrjes të gjithë studentëve, të cilët sot kanë bërë në plan të mblidhen përpara Ministrisë së Arsimit. Kjo pjesë që ata kanë paguar konvikte dhe kanë paguar tarifën e shkollës dhe tani më do të jenë të kyçur në shtëpitë e tyre. Është një nga problemet që ndikon nga ana psikologjike. Tani mendoj që normalisht do jetë pjesa e tolerancës, po flasim gjërat tarifat e shkollës edhe konviktet, normalisht do jenë të shtyra për një afat tjetër. Por sa i përket pastaj banesave me qira, nuk kam çfarë të them. Nëse mendoj sepse ato janë pronar privat. Marsela, nga ana psikologjike, sa ndikon i gjithë kjo zhurm mendore, nëse mund ta quaj të tillë, tek studentët? Normalisht është një dështim, sepse kemi studentë që duan të jenë dikushi, kanë dëshirën e studimit, kemi dhe studentë që thjesht janë që po mbaron një shkollë, që të kemi një kualifikim shkollor për arsye të ndryshme. Por normalisht që ndikimi është tepër i madh, dhe duke hasur që mësimet online nuk janë aq të kualifikuar o aq që domethënë se sa mund të jenë, se ti mund të jesh 3-4 orë online, po kapim lëndën bazë, thjesht mund të jetë teori, po pjesën praktike nuk mund ta zhvillosh dot online. Në vërtet. Sepse në momentin e parë po kapim gjithmonë, po bëjmë një krahasim në mësimet online që ishin më përpara dhe tani. Filloi semestri i dytë i shkollave në shtator për ripërsëritjen e mësimeve. Dhe me sa isha unë atë kohë dhe mora informacion, studentët kishin një zhgënjim total nga auditorët, sepse nuk kishin asnjë pedagog të udhishte se çfarë duhet bënin. E para, dhe e dyta, u la një orë në javë për të bërë përsëritjen e lëndëve. Ti ke mund të kesh, presupozojmë, 16 ose 18 tema në një orë në javë,
sa I presupozuar jeti me 100 nxënës në auditor. Në vërtet, e vërtet. Do të thonë nuk mjafton koha. Do të thonë thjesht këto janë për mendimin tim janë thjesht fasada që përdoren, por dështimi pastaj mbrapa dhe nuk ka pas as pak tolerancë me studentët. Mund të ngushëllojmë me faktin që vetëm jo vetëm në Shqipëri po zhvillohet ky proces mosimor në këtë mënyrë, po zhvillohet edhe në vende të tjera të Evropës. Por cilët janë ato probleme që mund t'i vëmë në krye fjalë në këtë proces mësimor, në këtë mënyrë që po zhvillohet, duke pasur pse jo parasysh dhe që ka mijëra studentë të cilët nuk kanë mundësinë për të qenë në internet, të aksesueshëm në internet, nuk kanë një telefon celular, sepse problemi nuk është vetëm Kjo është kosto e dyfisht. Apo... Kjo është bie të jetë kosto e dyfisht. Kosto e parë, pikë së pari është konvikti. Tarifa shkollore ose banesat me qira, edhe shumë shpenzime të tjera që mund të ketë një student dhe pjesa e internetit është kosto, sepse normalisht megabajtet janë të reduktuara deri në një far limiti. Ti presupozohet të jesh online deri në 3, 4 ose 5 orë, varet nga lëndë që mund të kesh. Në 6 orë kapi më maksimal, nëse më shumë s'mund të jesh. Dhe të kapësh sa megabajt mund të harxhosh. Po. Edhe sa i aft je ti ta kapërcesh mësimin, ta thithësh mësimin online. Më thonë, duke pasur, këto nuk janë thjesht fjalë teorike, janë praktike që janë bërë diskutime nga student. E vërtet. Edhe realisht mund të jenë lëndë që janë teorike dhe mund të jenë të kapshme në internet, mësimet online, po janë lëndët e tjera praktike që nuk është një dështim në mësimet online. Të gjithë të problemi, kanë quar pjesën më të mirë të studentëve të çohen në protest ditën e sotme, është paralajmëruar një protest në orën 10 para Ministrisë së Arsimit. A është kjo zgjidhje e duhur? Protesta është zëri i lirisë, zëri i fjalës. Kur ti nuk arrin dot të gjesh të drejtën tënde në mënyra të tjera, normalisht do ngresh zërin dhe do protestosh. Edhe realisht unë mbështes studentët, edhe do jem me studentët sot. Dhe shpresoj që të paktën nuk besoj se mund të ketë një rihapje të shkollave, sipas gjasave që duken, por paktën në mësimi online të jetë paktën sa më I lehtëshëm për studentët. Por praktikisht është shumë e vështirë mësimet online. Duke kapur nga tematika mund të flet 1% e madhe mund ta ketë mundësinë ekonomike, mund të jetë në online gjithkohës. Por normalisht që ndikon edhe nga ana shëndetësore dhe nga ana psikologjike. Pse do të thuash ti nga ana shëndetësore, se mund të rri një person para kompjuterit me orë të tëra ose para telefonit. Normalisht mund të ketë një ndikim, një impakt negativ qoftë nga shikimi dhe qoftë nga dëgjimi që mund të jetë me kufje gjithkohës. Dhe e dyta sa mund të thithja I kuje gjithkohës, domethënë thjesht ambienti që ti je mbyllur brenda në dhomë ose në studion që ti mund të kesh në shtëpinë tënde, thjesht vetëm dëgjon dhe rezultati në fund është Zero. Dhe frika më e madhe është që nuk ka asnjë farë tolerance në provime. Kur jep ti sipas gjithmonë bëjmë krahasimin e kaluar, nuk e di se si mund të procedojnë këtë radhë, por shumica e studentëve ngelën në testime që u bën. Domethënë toleranca ishte zero. Normalisht të bësh një mësim online për 3 muaj. Toleranca nga ana tjetër dhe mirë kuptimi se edhe të tolerosh është diçka tjetër, sepse shumë prej dëgjuesve që kanë përshtypjen në dëgjojnë në këtë moment e thonë që pse duhet t'i tolerojmë studentët kur kështu po e bën e gjithë bota, jo vetëm Shqipëria, por nga ana tjetër më duhet të them që mbase neve nuk kemi akoma mirë kuptimi është ne nuk kemi akoma në kulturën edhe kapacitetin dhe ekonominë që mund të ketë gjithë bota. Më kupton? Dhe në kohën e pandemisë që kemi qenë në mësimet online, sa ankesa janë bërë nëpër anën televizive që nuk kishte mundësi që të bënte telefonin me ofertë ose të pagonte internetin që të fuste fëmijën online. Normalisht ne nuk kemi në ekonominë akoma siç është bota, dhe normalisht kjo është një mendim I gabuar për mendimin tim. Ne duhet të jemi dhe të përballemi me situatën dhe ekonominë e vendit ton, jo si është bota ose si është Europa. Është vërtet. Jo, është kjo fjale që kam bitur tani më nëse e kemi zi atë situatën këtu në vëndin tonë, që ti qojmë gjithmonë nga bota për mundojmë të mëshuruar, të janë mekanizma mbrojtëse në psikologjia, po jo? Mundojmë të gjejmë një mbështetje ose një arsye, domethënë që kështu bën bota, Europa dhe kështu duhet bëjmë edhe neve, as pak, ne nuk kemi kapacitetin edhe ekonomisë që ka bota dhe Europa.
Ne kemi akoma njerëz që vuajnë për ushqim, kemi njerëz akoma që marrin librat e tjerëve të studiojnë, vuajmë akoma që nuk ju del muaj të paguajnë qiran, sepse ekonomia dhe papunësia ka arritur ekstremin, sepse bota vërtet mundi ketë gjitha këto, por çdo student në botë ke në marrëdhënie pune. Marr aq kohë sa e lejon ligji dhe ekonomia e tyre se sa mund të kenë nevojë. Që kjo është një mendim i gabuar për mendimin tim. Por mendoj që mësimi online do jetë një dështim tepër i vështirë për studentët. Nga ana e psikologës, a shet ndonjë të mirë përveç se zi përveç se çfarë të mirë gjëra negative apo çfarë të mirë? Shkolla është jeta, kur i thon. Shkolla është e ardhmja e çdo studenti. Çfarë të mirë mund të shohësh në këtë anë? Sepse ne e provuam, nuk është se si kishim provuar, se mos sa kishim provuar, ndoshta mund zirim terma më të buta, më pas. Ne e provuam edhe pam që ishte një dështim. Pak të buflasim për pjesën e studentve, dikush që do të bëhet një arkitekt, do të bëhet një doktor nesër, do të bëhet një kimiste, një biologe. Çfarë mësime mund të, çfarë njohuri mund të marrë ajo në mësimet online? Mendoj që pak të duhet të ketë në orare të reduktuara mësimi, mund të jetë pjesa e një pjesë teorike mund të zhvillohet online dhe një pjesë praktike mund të jetë në shkollë. Për auditore, po jo komplet mësimi online. Mërë këtë jam, do më thënë, do jetë një dështim fare për studentët, realisht. Edhe sa do të ndikoj nga ana psikologjike e gjithë? Normalisht do të ndikoj, sepse ndikon edhe nga mos informimi i sakt që ato marrin gjatë online, sepse është thjesht zhvillimi motorik i trurit që ti rri, ti kur jetë në mësim që ti jesh në auditor, më shumë se një orë, dy orë, fillon të lodhet truri. Jo të jesh në mësimet online. Pak të kur je ballë për ballë, impaktin për ballë me pedagogun, ke edhe mundësia dhe ta pyesësh, edhe ta njohësh më mirë, ta diskutosh më mirë, rreth një situate caktuar që ti se kupton, por në online nuk e ke ato mundësinë aq të madhe, sepse nuk pretendoj të futen 100 zonës në mësimet online, nuk futet një pjesë e tyre. Nga ana psikologjike, duke marrë të gjithë këto faktor, po thua që mësimi online nuk është efektiv. Normalisht është, nuk është efektiv për trurin një herë e para. Fillon një ngarkesë tepër emocionale për çdo student. Për post të gjitha këtyreve, pastaj fillon ngarkesa më e madhe tek pjesa e sezonale e provimeve që çdo student edhe kur është në auditore, nëpër shkolla, nëpër fakultete, ka stresin e provimeve. Të imagjinosh ti ç'do të ndodh kur mbas gjithë kësaj mësimi online të vazhdojnë provimet, sepse nuk ka asnjë orientim në fund të semestrit, të futesh para provimeve, nuk ka asnjë orientim nga pedagogët e shkollave. Një problematik të caktuar që ose një lëndë që ti nuk e ke kuptuar, ose një mësim që ti nuk e ke kuptuar. A ato me sa kam parë dhe kam folur me studentët, një orë në javë me 100 student, ku do të mjaftoj kohë aty ti kapësh 100 student në një orë në javë. Për problematikat që ato nuk kanë arritur dot të kuptojnë online. Normalisht që kjo për ta, qoftë edhe për qeverinë që ka marrë këto masa, qoftë edhe për Ministrinë e Arsimit, i duket e lehtë, por realisht edhe ato e din, besoj që kjo as pak nuk është e lehtë, por paktën në pjesën e para provimeve të merren masat e duhura dhe të ndihmohet çdo student. Sepse ka qenë një dështim, realisht një dështim tepër i madh. Është vërtet. Marcel, mësimi online është, duhet thënë që është një nga sfidat e përbashkëta midis trekëndshit nxënës, student në këtë rast, ëh, prindër, mësues. Për mësuesit, për pedagogët, absolutisht është një sfidë më vete, pasi edhe për ta kam përshtypjen që nuk është e lehtë dhe nuk është e thjeshtë që gjatë gjithë kohës të jenë në internet duke çuar. Normalisht që është një punë tepërlotshme. Po për ta, nga ana psikologjike, çfarë mund të na thuash? Çfarë ndodh në këtë raste? Normalisht që është një përgjithësi, ka një trështi normalisht e jashtëzakonshme, ka një trështi, domethënë që ka në trështi të jashtëm dikush që ti duhet të zhvillosh këtë mësimin, është sepse sikur je në auditorin e shkollës, ashtu do ta zhvillosh online. Normalisht që është edhe ndikimi negativ që ka në anën psikologjike që ka dhe çdo pedagog që fillon mësimin online. Normalisht nuk është aq e lehtë sa mund, ne po flasim për studentët që kanë vështirësi, po vështirësi është i dyanshëm, qoftë edhe nga pedagogu që të shpjegon mësimin gjatë gjithë kohës online me kohën sa sipas orareve mësimore që ato kanë. Normalisht që kjo ndikon edhe tek pedagogët. E para dhe mundohet, domethënë është edhe kjo ana që mundohet në forma më të mira të mundshme të ta shpjegoj që ti ta kuptosh ose të jesh brenda thelbit të temës të caktuar që mund diskutohet. Normalisht që është një punë tepër e vështirë akoma për pedagogët, edhe realisht edhe për studentët që ta kuptojnë. Ose nuk hyj fare në mësim online.
Ka dhe të tëtë pedagogës? Nuk më ka hasur që nuk ka njërë. Realisht, unë kam nga eksperienca ime që kam një vajzë në që është në fakultet, mm-hmm. dhe realisht, dhe më thënë, kanë qënë kom, dhe më thënë, realisht korekt, në shdo lojor mësimi, mm-hmm. më thënë, flasim ajo që është gabim mësimi online, po flasim edhe anët pozitive që janë. E mirë, se ishte sa për të provokuar. dhe realisht kanë qënë gjithkohës online, janë munduar me të mirën e mundshme, çfarë kanë pasur për të thënë edhe për diskutuar, por është kjo që është një, janë deg të ndara të ndryshme, që në teori online mund të jenë dhe i diku të mirë kuptushme, po pjesa tjetër praktike nuk mund të haset online. Marcel, a mund të çojë COVID-19 në ngushtimin, në mënyrë figurative, mm. them, në ngushtimin e mendjes së studentëve, normalisht, në ngushtimin e dijes së tyre, në ngushtimin e dijes. Në fund të gjithë kësaj historie që normalisht nga ne pjesa nuk edhe do situata, mbaroj, po një herë do mbaroj se. Pikërisht. E përjetshme nuk do të jetë. Relativisht thjesht ne përderisa i jetojmë edhe çdo media flet për pandeminë, bota për pandeminë, do fillojnë izolimet, rastet janë shtuar, edhe normalisht kjo është një ndikim jo thjesht vetëm për studentët, por çdo individ, çdo qytetar të thjesht. Por çfarë tipi mediave, në çdo gjë transmetohet në media, mund ta marrësh lajmin në telefon, në gjitha dhe kjo normalisht ndikon tek studentët, edhe këtë gjë nuk ne nuk mund ta parandalojmë dot që ti mos shih lajmet ose mos merr informacion, sepse nuk e parandalon dot. Realisht të më thënë dikon nga ana psikologjike tek çdo student, jo vetëm të student, por çdo në individ që situata e pandemisë që është pa fat, po thuaj me po kemi që në mars. Ëh. Mm-hmm. Bie gati sa i bie? 8 muaj. 8 muaj. Mm-hmm. 8 muaj që ne jetojmë në këtë ndryshni. Dhe akoma do të thënë pritet një mbyllje e dytë, akoma pritet do të thënë rastet janë ngritur edhe viktima ka pasur pafund, por realisht është një ndikim tepër i madh dhe nga situata dhe normalisht ndikon edhe tek mësimet, por mendoj që duhet t'i bëjmë pauzë kësaj pjese dhe të fokusohen tek mësime, se duke ditur duhet të përballemi me realitetin, duhet të pranojmë realitetin kështu siç është. Nuk duhet mbajtur mendja se çfarë ndodhi, çfarë do ndodhi dhe çfarë është. Ti ke një objektiv, je një student, do të thjesht dikush në jetë ke dhe rasti më të mirë për të studiuar dhe në situatën psikologjike që nesër në një të ardhmen ti të ke çfarë të flasësh edhe të diskutosh se sa e vështirë ka qenë studimi jot. Një këshill për të gjithë studentët të cilët na dëgjojnë në këtë momente. Çfarë duhet të mendojnë dhe si duhet të procedohen këto raste ose dita e tyre më saktësisht sa i takon mësimit online për ta marrë më shtruar situatën, pse jo? Po. Nëse ka dhe nëse ke gjithmonë. Po, pikërisht, domethënë është një program që çdo student duhet ta hartojë me veten e tij sipas orareve që mund të ketë mësimet online. Mm-hmm. Se ke për shembull shumë student kanë mësimin mund ta kenë mbas dreke. Po. Disa të tjerë kanë para dite. Por duhet të bëjmë programin e tyre sipas mësimeve që kanë pasur dhe kanë ka ecur në fakultetin që kanë qenë më përpara. Mm-hmm. Ecuria e tyre. Duhet të jenë, domethënë, duhet të jenë vetë ata që të ta bëjnë programin e ditës. Jo çfarë duhet t'i them unë, sepse unë mund ta them. Kupton? Sepse unë nuk mund të dal dot në një program që se ai mund ta ideja është dhe mund ta ketë. Ai cilë dashur, e kam fjalën nga ana psikologjike. Për pse jo për të gjitha ato studentë që e kanë marrë me një super stres, janë në ankth, pse jo unë kam realisht kam parë raste edhe që kanë rënë nga në depresion për studentët kjo situatë që kjo realisht ndodh tek studentët që janë me karakter të dobët edhe kanë një objektiv tepër të lartë tek vetja se duhet të jenë dikush dhe duhet të mësojnë. Edhe ideja është sepse këto student jo vetëm në kohë pandemie, por edhe në një kohë normale, në situatë normale i kanë këto simptoma, e kanë çdo gjë me frikë në shkollë, çdo gjë me frikë në një provim, çdo gjë me frikë në një përgjigje në pikërisht këtu, domethënë janë persona që kanë, domethënë kanë vetbesimin e dobët ndaj vetes. Këshilla jote si psikologe. Këshilla ime është si psikologe, si eksperte kësaj fushe, është që këto persona të paktën duhet marrin disa këshillime online me psikolog të ndryshëm, se ka pafund, dhe në situata të ndryshme duhet të flasin, që të kenë më besime më të lartë tek vetja e tyre. Se këto janë persona që e kanë akumuluar me kohë. Tani është tepër e vështirë, unë mund të flas gjithë ditën këtu, mund të flas pafund. Por ai e ka ose ajo e ka akumuluar dhe shumë e vështirë për t'i dalë ai vetbesimi. E ka atë frikën që
nuk duhet flas tani se mos flas gabim, nuk do ta bëj këtë se duhet dal gabim, domethënë ajo është akumuluar. Po është diçka që do kaloj me kalimin e kohës, por do edhe një farë mbështetje psikologjike që mund të ketë me një shok ose shoqje ose me dikë tjetër që ndjet i mirë besuar dhe i vetë besimit për atë person, dhe mund të kaloj këtë fazë. Po kjo është domethënë tek pjesa që tek personave që kanë vetë besim të ulët, tek persona që janë vetë besim të lartë. Dhe janë me karakter të fort, normalisht nuk besoj se ndodh. Mund të jetë një pjesë momentale e vogël, por e ka përsërit shumë shpejt. Mm-hmm. Kjo pjesa tjetër pastaj është diçka që e kanë të akumuluar me kohë. Domethënë edhe këtër. E shfaqin me sa do të jap pun tani që duhet flasu. Mund të jetë edhe terapia e një psikologu. Domethënë do pak kohë sa ta kaloj. Këto shprehje janë shumë interesante që mua personalisht më pëlqen shumë. Psikologu më i miri i çdo personi është vetëm vetja e tij. Pikërisht, tamam. Domethënë ti duhet shohësh tek të tjerë sa optimist janë, sa vetbesim kanë, edhe ti do të mësosh nga ato. Se psikologu nuk e ka gjithkohë, mund ta kesh një orë e gjysë, mund ta kesh 10 minuta, mund ta kesh çdo ditë, por pra se prapë je ti ai që e vendos ta poshtësh frikën apo jo të bësh ndryshimin. E mbyllim me këtë mesazh të puntat. Patjetër. E mbyllim. Dëgjuesit të dashur, faleminderit për vëmendjen. Ne kemi mbërritur në fund të kësaj puntate. Do të dëgjohemi sërish nesër në orën 7:30 në Radio Kontakt në frekuencën 89.3. Faleminderit ty Marcel, edhe të uroj një muaj të mbarë dhe një ditë të bukur.